Nafta u rrit në tregtinë të Entes pasi vendet prodhuese njoftuan një shlirim të madh të naftës nga rezervat e emergjencës, ndërkohë shqetësimet për furnizime shkaktonin luhatje në perspektivën e tregut. Nafta Brent çmimi referencë në bursën e Londrës u rrit me 1.4% në 102.52 dollar për futçi në nisje të tregtisë, ndërsa nafta bruto amerikane u rrit me 1.6% në 97.78 dollar për futçi. Të dy kontratat ranë më shumë se 5% në seancën e një dite më parë dhe arritën nivelet më të ulta që nga 16 marsi. Vendet anëtare të Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë ranë dakord të nxjerrin 60 milion futçi nafte, krahas një lëshimi prej 180 milion futçish të njoftuar nga Shtetet e Bashkuara javën e kaluar për të ndihmuar në uljen e çmimeve pas pushtimit rus të Ukrainës. Pavarësisht nxjerrjes urgjente të naftës nga rezervat strategjike, oferta mbetet e ulët, shprehen analistët. Tregtarët gjithashtu theksojnë se Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë pasqyron vendosmërinë fort politike kundër naftës ruse për pushtimin e saj në Ukrainë, por nuk është mjaftueshme për të plotësuar mungesën aktuale të furnizimit. Rafineritë shtetërore në Kinë, vendit importues më të madh të naftës në botë, respektojnë kontratat ekzistuese të naftës ruse, por përshmangin ato të reja, duke qenë të vëmendshme ndaj thirrjes për kujdes nga Pekini. Ndërkohë, Australia zyrtare deklaron se nxjerrja e fundit të naftës plus atë të koordinuar nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë, njoftuar më 1 mars, barazohet në 1 milion futçi në ditë në furnizim shtesë nga maji deri në fund të vitit, që do të kufizonte çmimet në një afat të shkurtër. Por në perspektivë afatgjatë, nevoja për të rimbushur rezervat për vitin 2023 shton shtrëngimin e tregut të ardhshëm ku oferta mbetet e pandryshuar duke rrezikuar për çmim shumë të lartë. Bisedimet e ndaluara midis Iranit dhe Shteteve të Bashkuara për ringjalljen e një marrëveshje të vitit 2015 për programin bërthamor të Teheranit kanë vonuar mundësinë e heqjes së sanksioneve ndaj naftës iraniane duke mbajtur tregun të ngushtë.